Ju përshëndes edhe njëherë shikues të ABC News, takuam sërish bashk, tashmë në hapësirë Shqipëria sot për të njohur me zhvillimet më kryesore, flasim më njëherë për atentatin që ndodhi mbrëm në Athinë, në Greqi, ku ekzekutua shqiptari Rohan Brahimi, 32 vjeçari u qellua nga një person me motor, teksa ishte në makinë me gruan e tij, e cila mbeti e plagosur letë. Sipas mediave greke, gjithçka ndodhi në praninë të djalit të tyre. Rohan Brahimi është i njohur për policinë shqiptare për ngjarje të ndryshme kriminale. Një ngjarje rënd tronditi mbrëmjen e kësaj të njëjte e kryeqytetin grek, ku si pasojë një atentati mafioz mbeti i vrarë shtetasi shqiptar. Rohan Brahimi, 32 vjeç, dhe u plagos let bashkëshorti e tij, Katerina Beqo, 37 vjeç. Mediat në vendin fqin shkruajnë se rreth orës 21:30 të mbrëmjes një motor ka qelluar 3 herë me armë mbi makinën e parkuar të çiftit në rrugën me Solonxhi. Sipas informacioneve paraprake të zbuluara nga mediat greke, çifti kishte ndaluar për të marrë djalin e tyre, i cili po luante në park. 9-vjeçari ka qenë dëshmitari i krimit makabër. Autorët e krimit, sipas zbrimeve policore, kanë qenë duke vëzhguar viktimën hap pas hapi. Rohan Brahimi, 32 vjeç, i cili mbeti viktimë e këtij atentati mbrëmjen e kësaj të njëjte në kryeqytetin grek, është një emër i njohur për policinë shqiptare. Ai ishte shpallur në kërkim për një ngjarje të ndodhur në vitin 2021, pasi kishte hyrë i armatosur në ambientet e një lokali në Zejmen të Lezhës. Në atë kohë, për këtë ngjarje në kërkim u shpallën edhe Ramazan Raja dhe Alessio Dobrozi. Tre persona janë shpallur në kërkim nga policia e Lezhës të dyshuar për gjegjës për vdekjen e një 28-vjeçari në një kantier ndërtimi në Shëngjin. Ngjarje kjo që ndodhi një ditë më parë. Lidhemi për të mësuar më tepër me kolegun Gjergj Figuri. Gjergj, të përshëndes, cilët janë personat të cilët janë shpallur tashmë në kërkim si përgjegjës për vdekjen e 28-vjeçarit dhe cilat janë, le të themi, shkelet që ato kanë kryer? Në fakt, tre persona tashmë janë shpallur në kërkim ashtu si që tatë dhe dy u dhe një katër po përgjëdohet në gjenjet e lirë në akuzën se nga veprimet të timore të kryera dhe tani dyshohet se ndërtimet që po kryeshin në këtë objekt pallati nuk ishin të pajisura me dokumentacionin e duhur dhe dyshohet se nuk kanë respektuar rregullat dhe masat e sigurisë në punë, që në fakt ka rezultuar që më pas 28 vjeçari që humbi jetën fatkeqësisht ditën e djeshme në Shëngjin, Emiliana Froku, ishte i pasiguruar, pra punonte në punë i pasiguruar. Në këtë akuzë që është ngritur dhe nga prokuroria, janë shpallur në kërkim administratori i firmës në pallati që kundërtohet Leon Doci, 51 vjeç banues në Tiranë, Martin Biba, si përmarrës i punimeve, 51 vjeç banues dhe këtu në Tiranë, ashtu si edhe drejtuesi teknik i firmës së ndërtimit, 32 vjeçari Loren Haxhia. Ndërkohë, policia e Lezhës ka nisur përgjigjimin e gjendjes të lirë edhe për shtetasin kosovar, që në fakt rezulton banues në Lezhë, Hajriz Hoti, i cili si pas policis do të akuzohet për vepër penale të ndërtimi paliqen dhe pucimit paliqen të punojnësve. Nisur nga hetimet që po kryen tashme nga prokuria e Lezhës, ka rezultuar se në fakt dukatet e fundit ishin legalizuar kohët e fundit për të cilën edhe për këtë arsye do të ketë një hetim nëse janë kryer konform ligjeve, ndërkohë që tashme është marrë mas edhe po punohet për ndalimin e tashme. Pra, dukatet shtes janë të legalizuara? Të paktën nga të dhënat paraprake që vinë edhe nga institucionet si që është IKMT apo IMVT-ja në bashkinë e Lezhës, ka rezultuar se dokumenti ka le legalizimit të lëshuar nga autoritetet përkatë pikërisht zyra legalizimeve, e për të cilën në fakt si pas hetimeve, kati 9 i palatit edhe ku ndodhe aksidenti ditë së djeshme ishte shitur, kretësisht 24 vjeçarit nga Kosova dhe këj funi kishtë marrë për sipër për të kryer punimet. Si pas asaj që farë është mundur të analizohet nga aksidenti djeshëm, duke se edhe veprimet që janë kryer ka qenë totalisht në shkelje të rregullave të sigurisë në punë, pasi mësohet se 28 vjeçari në fakt nuk ka përdorur shkallë për të ngjitur në katën e 9, por duket se ka ndjekur një rrugë më të shkurtër duke përdorur. Gjergj, jasero një gjë të kuptojmë diçka, të lutem. Atëherë kati i shtesë është bërë nga një prej banorëve të cilët ka bler apartament në këtë pallat, po thua? Dy katët e fundit janë legalizuar dhe janë ndërtuar nga firma ndërtimit. Kati 9 i është shitur shtetasit
kosovar, i cili po kryen të punimet pikërisht në ambientin e bler tashme prej ti. Por duke se ditën e djeshme niste të veqarin nga ajo qëfar hetimet kanë konkluduar si pjedim, bët fjallë se niste të veqarin ka përdoru vinqën për të ngjitur në katin e 9 bashku me materialet e ndërtimit. Atere, 29 veqari, Gjergj, është i punësuar nga shtetasi Kosovar që përbënde punimet në apartamentin e ti, apo nga firma e ndërtimit që përndërton dhe palatin? Kur rezulton i punësuar, është privat tek banori, pra tek pronari i shtëpis, apo tek pronari i palatit? Në fakt, pronari që ka bler katin e 9, ka kërkuar dhe ka marrë një firmë ndërtimi për të kryer të gjitha punimet. Dhe 28 vjeçari në fakt ishte kontraktuar nga firma ndërtimit për të kryer punimet. Kjo është dinamika, por në fakt ajo që ka ndodhur është akoma më në tragjike, pasi duke se 28 vjeçari, duke mos respektuar dhe duke si kur ka qenë një veprim i përditshëm ky, ka përdorur pikërisht vinçin për të ngjitur në katin e 9 së bashku me materialet të ndërtimit. Dhe ndërsa po ngjiti vinçi, ai është shkëputur dhe ka rënë poshtë në dyshemen e pallatit, në brendësi të pallatit, e përpasoi për shkak të plagëve humbje dhe jetën. Firma e kontraktuar nga shtetasi, të lutem, firma e kontraktuar nga shtetasi Kosovar, po e bëj kështu lidhjen. Ishte e licencuar apo janë disa punëtorë të gjetur rastësisht dhe marrin përsipër të kryejnë punimet? Në fakt, firma është e licencuar. Aje që farë ka bërë firma ma në rastin konkret, është se ka marrë në punë punonjes që cilët nuk i ka siguruar. Nuk i ka siguruar. Të paktën nga verifikimet që ka kryer tashmë edhe inspektorati shtetëror i punës, ai nuk figuron në asnjë listë të sigurimeve që duhet të pozitohen pranë këtyre institucioneve, pasi ka patur një ndërveprim në ndërmjet policisë, inspektoratit shtetëror të punës, por edhe prokurisë për të analizuar të gjithë situatën dhe për të ndjerë të gjitha shkelet që janë kryer në rastin konkret që fatkesisht regjistruan një tjetër humbje jetet të punëtorve në firmat e ndërtimit. Për këtë arsye në fakt është kërkuar edhe një verifikimi të gjitha objekteve për të parë kushtet e sigurisë teknike, pasi rëmdon shohim që kushtet e sigurisë jo vetëm në Shëngjin, por edhe në Lezhë nuk respektohen dhe jo në pak raste ka element aksidente që ndodhin për shkak se nuk respektohen kushtet e sigurisë, të cilat më pas sjellin edhe tragjedi të tilla si kundër ka ndodhur ajo ditës së djeshme ku një 28 vjeçar humbi jetën. Gjergj Figuri, unë të falenderoj për këtë raportim, të falenderoj për gjithë informacionin që përsosën. Faleminderit juve. Kalojmë tek një lajm i fundit. Transportonte me furgon rreth 900 kubik dhe vazo me fidan kanabis me qëllim kultivimin, ndërka që arrestohet në flagrancë në aksin rrugor Hani Hotit Shkodër, 24 vjeçari, në pranga dhe tre bashkëpunëtor të ti, të cilët monitoronin rrugën ku kalonte furgoni. Asgjësojnë kubik dhe vazot me fidan, si dhe sekuestrojnë 2 automjete tip Mercedes-Benz dhe 4 celular në furgoni që drejtonte Nazmin Drejaj, u gjetën rreth 900 kubik dhe vazo me fidan kanabisit të cilat po transportojsh me qëllim kultivimin. Tre shtetasit e tjerë, Nailën Drejaj, Safedin Lumaj, Ismet Lumaj, u kapën në flagrancë, teksa monitoronin me automjet aksin rrugor ku kalonte furgoni për të shmangur shërbimet e policisë. Alma Arazi dhe tre fëmijët e saj kanë ecur në këmbë drejt vendit ku do të ndaheshin nga kjo jetë. Pamjet e çasteve të fundit tregojnë nënën dhe tre të miturit që e ndjekin nga pas drejt vdekjes. Pranë vendit të ngjarjes, poshtë së punës është gjetur një kukull që dyshohet të jetë e vajzave dhe kjo mund të trondisë pistën e deri tanishme se nëna dhe të vegjëlit janë hedhur vetë nga ura. Janë momentet kur Alma Arazi së bashku me fëmijët del nga një lokal në Shkodër për të marrë pak thim rrugën drejt vdekjes. Ka qenë ora 20:10 e mbrëmjes së 2 majit kur 39 vjeçaria është ndarë nga kunata e saj me të cilën konsumoi kafen e fundit. Pas janë ndarë, në dukje ftohtë, dy gratë kanë marrë rrugën në krah të ndryshme. Me djalin e vajzën prej dore, e vajzën e madhe që ndjek nga pas, Alma i drejtohet urës së bunës, ndërsa kunata, pasi ka ndalur pak çaste në mes të rrugës, largohet në drejtimin tjetër. Në një video të dytë që policia ka sekuestruar disa minuta më vonë, rreth orës 20:21, Alma Arazi shfaqet në urën e re, së bashku me fëmijët që ndiqnin hapat e saj, pa ditur se ishin duke jetuar momentet e fundit. Gjurmët e tyre humbin pak pasi përshkojnë urën.
Të enjtën, poshtë saj, policia gjeti edhe një kukull, ndërsa ekspertiza pritet të tregoj nëse i përket motrave Arazi. Pikërisht kjo lodër e gjetur lëkun pistën e hedhjes nga ura në ujrat e Bunës dhe ngre dyshimin se 39-vjeçaria bashkë me të vegjëlit mund të kenë hyrë në lumë në këmbë. Ngjarja e rëndë që tronditi gjithë vendin, dyshohet se u shkaktua nga dhuna psikologjike dhe kërcënimet e kryefamiliarit Erdgys Arazit ndaj nënës së fëmijëve të tij. Do të flasim në vijim për dhunën në familje ku fatkeqësisht në fjerë rastet e dhunës ndaj grave janë rritur. Ne do të lidhemi në këto momente me kolegen Valbona Davidi, e cila disponon edhe disa statistika sa i përket urdhërit të mbrojtjeve të lëshuara nga gjykata në rastet kur dhuna denoncohet, pasi na duhet ta pranojmë dhe duhet theksojmë që ka edhe raste ku dhuna nuk denoncohet. Lidhemi për të folur për këtë me kolegen Valbona Davidi. Valbon, të përshëndes, rritje të rasteve të dhunës në grave, rritje të rasteve të urdrave të mbrojtjes lëshuar nga gjykata e fjerit. Nëse ti ke një statistika, apo për të folur se sa janë rritur dhe ndalimi pak edhe tek shkaqet, faktorët? Kemi të bëjmë me një rritje të vazhdueshme, konstante, Fabiola, nga vitin në vit. Kështu, të dhënat e krahasuara, të dhënat e vitit 2023, krahasuara me ato të vitit 2022, sepse këto janë të dhënat përfundimtare, të cilat, për të cilat mund të flitet, duke qenë se jemi ende pa u përmbyllur 6 muajorit parë i vitit 2024, flasim pikërisht për këto të dhëna. Kemi të bëjmë me 303 urdhra mbrojtje, ose kërkesa për urdhër mbrojtje, të cilat i janë drejtuar gjykatës së fjerit nga bashkitë apo territoret e gjithë qarkut të fjerit. Mesatarisht i bie që të ketë nga një kërkesë për urdhër mbrojtjeje çdo ditë për gjatë gjithë vitit. Dhe kjo, krahasuar me një vit më parë, ka pësuar një rritje me afërsisht 30 raste. Pra, është një rritje konstante e kërkesave për urdhër mbrojtje nga ku mund të analizohet dhe mund të kuptohet se në çfarë niveli është dhuna me bazë gjinore të paktën sa i takon të dhënave dhe statistikave në qarkun e fjerit. Është ashtu si kur se thuet në fakt që këto shifra janë shifra të cilat nuk tregojnë realitetin, sepse mendohet apo supozohet se realiteti apo të dhënat në de facto në teren janë shumë herë më të larta se kaqë, sepse kemi të bëjmë me gra apo vajza, por edhe të mitur të cilët nuk e denoncojnë dhunën për arsye të ndryshme, kryesisht nga nënat të cilat nuk duan që të lënë fëmijët apo të dërgojnë babane fëmijëve të tyre në burg, duke bërë të mundur kështu që të jepet edhe një shans edhe një mundësi tjetër. Kjo është një tentativë për të ose edhe një shpresë nga ana e tyre grave, të cilat shpresojnë që të ketë një ndryshim të situatës në familjen e tyre, japin edhe një mundësi në raste të tjera mendojnë për fëmijët sepse nuk duan që fëmijët të rriten me prindër të divorcuar, ka shumë arsye, mentaliteti gjithashtu, mundësia financiare, mospranimi nga ana, janë një sër arsyesh, po Valbon. Bëhet fjalë edhe për, le të themi, mungesën e besimit që kanë gjallë institucionet, sepse një nga arsyet është pikërisht ajo që përmendëm që shumica ose pjesa dërmuese e grave të dhunuara nuk e denoncojnë dhunën pikërisht për arsyen se nuk duan që të dërgojnë babanë e fëmijëve të tyre në burg. Por një nga rastet evidentuara në fakt, ose një faktor i evidentuar në shumë raste, është edhe fakti se institucionet nuk përcjellin besimin e duhur. Dhe për këtë arsye ka patur ditën e djeshme një takim ndër institucional në prefekturën e Fierit me një gamë të gjerë aktorësh, qofshin këto vendor, por edhe të organizatave të ndryshme jo qeveritare apo edhe agjensive shtetërore, sikur se janë agjensia për mbrojtjen e fëmijëve, e të drejtave të fëmijëve, por edhe agjensia shtetërore për parandalimin e krimeve të miturit dhe të fëmijët, po sigurisht edhe përfaqësues të pushtetit vendor të thirrur në një takim nga prefekti i komanduar i Fierit, zoti Arben Velo, për të thënë pikërisht këtë, që takimet të tilla ose bashkëpunimi duhet të jetë më konkret. Nuk duhet të ketë takime sa për të treguar që sa për të përmbushur në një farë mënyrë agjendën e institucioneve,
Fatkesisht në shumicën e rasteve Valbona janë në këtë pikë sepse vetë historia se si kanë shkuar ngjarjet në Shqipëri tregon që pavarësisht se ekzistojnë, duket se ndonjëherë janë inekzistente për aq kohë sa në shumicën e rasteve nuk kanë rezultuar efikase mbledhjet, takimet apo strategjitë. Por ka një pikë tjetër Valbon që nuk e di nëse në këtë takim është diskutuar sepse duhet vendosur theksi edhe tek fëmijët. Çka do të thotë? Identifikimi i dhunës që është në familje, edhe në rastet, kur vetë bashkëshorti, apo krye familjari, apo fëmijët nuk e tregojnë këtë gjë, por duhet të gjendet, mendoj edhe një strategji se si të identifikohet, që në X familje, ka dhunë, ushtrohet dhunë nisur kjo nga ajo se çfarë fëmija reflekton në kopësht, në qerë dhe në shkollë, sepse fëmija është ajo që nuk di ta fshe botën e vetë emocionale dhe psikologjike. Ka do të thotë, fëmija e tregon se në çfarë ambienti rritet. Dhe nuk e di nëse në këtë takim është marrë parasysh kjo gjë ose ka një strategji se si të punohet dhe të hidhen syt dhe të drejtojnë syt në drejtim të fëmijëve në këtë rast. Patjetër, sepse nëse do t'i referohemi shprehjes që fëmia është pasqyrë prindit, ai reflekton çdo anë pozitive apo edhe negative apo edhe çdo problematik që prindi mund të ketë. Kështu që në këtë kuptim ndoshta pikërisht këtu duhet filloj. Ka patur ky takim i ditës së tjeshme në fakt, ka qenë në kuadrin e dhënjes së mesazhit për të zhvilluar bashkëpunim, për të patur bashkëpunim me strukturat vendore. Dhe është përqendruar kryesisht, duhet ta themi këtë, tek policimi në komunitet. Sa i takon pjesës së fëmijëve është një problematikë e cila është duket se është reduktuar nga vitin e vit, por nuk ka arritur në nivelin e duhur, sepse nga analiza që unë personalisht kam kryer ose nga përvoja që kemi patur gjatë raportimeve tona për këto tema, na rezulton se psikologu në shkolla nuk është eficient. Psikologu në shkolla, të paktën në këtë periudhë që flasim, nuk arrin të pikasë, le të themi, ato problematikat e fshehura ose problematikat të tendencën që kanë fëmijët për ta fshehur problemin në familje. Është pikërisht ky roli i psikologut që të pikasë dhe të identifikojë dhe konfeksuar në fakt në takimin e dieshëm, sepse duhet të dhe gjithë bashkëpunimi ndër institucional konsiston pikërisht në këtë, që të identifikohen edhe raste të cilat tentojnë të fshihen nga vetë viktimat e dhunës, por edhe nga të miturit apo fëmijët që janë në një farë mënyre edhe ata viktim indirekt të dhunës që kryet ndaj kryesisht ndaj gratë, ndaj nënave të tyre. Ky takim ishte për këtë arsye, ndërkohë që sa i takon psikologëve në shkolla, duhet ta themi këtë, jemi në fazën ku nuk e pikasin ose nuk mund të arrim deri në brëndësi të botës së fëmijëve për të kuptuar pikërisht këtë gjë. Në fakt është shumë e lehtë, por ka të bëjë me trajnimet. Nga komunikimi që kam patur me psikologëve, por edhe me përfaqësues ligjor të rasteve të dhunës, problemi që ndron se vetë psikologët në shkolla, u është dashur psikologëve në përshkolla, u është dashur pothuajse një dekadë të trajnohen për të arritur në këtë nivel ku janë dhe nuk janë aty ku duhet. Por do të pranojmë një fakt tjetër Valbon, që një psikolog mbulon në disa shkolla, kështu që është edhe pamundësia fizike për të qenë i fokusuar 100% tek nxënësit e një shkolle, ku një psikolog ne dim që nuk bën një shkollë. Një psikolog mbulon disa shkolla dhe duhet të shkojë me orare të caktuara në shkolla të ndryshme dhe kjo praktikisht është e pamundur fizikisht që ti të rrish të monitorosh të studiosh, që do thotë, duhet të ndryshoj strategjia në total për psikologët në shkolla, ndoshta për të shtuar edhe numrin e psikologëve. Ndërkohë, ne kemi një pjesë të fjalës së prefektit të Fierit, i cili është dhe iniciatori i këtij takimi të ditës së djeshme, ndjekim në këtë moment. Në këtë takim, i cili është një bashkëpunim, pra një konsult dhe një aksion ndër institucional, lidhur me ato që thash më sipër, është një bashkëpunim midis organizatës ndërkombëtare të policisë me kryetarët e bashkive të cilët janë automatikisht kryetarë të këshillave vendore të sigurisë publike, janë përfaqësues të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit, nga qendra e parandalimit të krimeve të të miturve dhe të rinjve pranë Ministrisë së Drejtësisë dhe inkluzivisht përfaqësues të agjencisë shtetërore për të drejtat dhe mbrojtjen e fëmijës. Çfarë dua të them? Takimet të tilla, pavarësisht se janë tryeza të cilat duket sikur vazhdojnë radhën e tyre të takimeve institucionale për në takimet brënda institucioneve, në fakt shërbejnë jashtëzakonisht. Dhe kjo pa
qysh nga dita e djeshme, në mirë funksionimin e strukturave shtetërore në mbrojtje të jetës dhe sigurisë publike, dhe sidomos, ashtu sikurse ka theksuar edhe Ministri Balla, në luftën ndaj dhunës, e cila nuk është një çështje private brenda një familje, por ajo është një çështje e cila na përket të gjithëve, ne si shoqëri shqiptare. Dhuna në familje është një çështje që na përket të gjithëve ne si shoqëri shqiptare dhe kjo është fjalia më e duhur për të përmbyllur edhe këtë çështje, këtë raportim Valbona Davidi, pasi në fakt nuk mjafton një raportim, nuk mjafton një emision dhe nuk mjafton një ditë për ta trajtuar këtë problem që në vend që të ishte në zhdukje, ne po raportojmë dhe po flasim për raste në rritje. Dhe padyshim që kërkon një reflektim të thellë, qoftë nga ana e shoqërisë por edhe institucione. Unë falenderoj shumë për këtë raportim dhe për materialin e përgatitur. Faleminderit Valbona. Një shkëputje shumë e shkurtër, rikthehemi pas në studio. Jemi rikthyer në studio, vjojmë me lajme, takimi i kryeministrit Edi Rama me shqiptarët në Greqi do të zhvillohet në stadiumin Galaci të Athinës, pasi kryeministri Mitsotakis pranoi se nuk do të ndalohet ky takim. Mediat greke thonë se Ramës i është dhënë leja për tubimin në këtë stadium. Objekti me mbi 6000 vende është ndërtuar në vitin 2004 dhe u inaugurua në loret olimpike të atij viti në Greqi. Tubimi kryeministrit shqiptar Edi Rama në Greqi do të zhvillohet në stadiumin e Galacit në Athinë. Mediat greke thonë se kryeministri Edi Rama i është dorëzuar leja të përdor hapësirën e brendshme të stadiumit për takimin e tij me emigrantët shqiptar. Stadiumi i Galacit në Athinë ka një kapacitet prej 6200 vendesh. Ndërtimi i tij përfundoi në majin e vitit 2004 dhe zyrtarisht u hap në 30 korrik të po atij viti, pak para fillimit të lojrave olimpike. Në këtë ambient u zhvilluan lojrat e ping-pongut dhe garat e gjimnastikës ritmike gjatë lojrave olimpike të vitit 2004. Një ditë më parë, kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis deklaroi se Greqia nuk do ta pengojë vizitën e homologut të tij shqiptar Edi Rama në Athinë. Kreu i qeverisë greke theksoi se Rama ka të drejtë të takohet me bashkëdhëtarët e tij, edhe pse e konsideroi këtë vizitë si të panevojshme. Mirpo kryeministri shqiptar Edi Rama e ka siguruar se vizita e tij në Athinë në 12 maj nuk lidhet me çështjet e Greqisë dhe as me zgjedhjet europiane, siç është shprehur Athina me shqetësim, por vetëm me shqiptarët që jetojnë dhe punojnë në vendin fqinj. Në këto momente do të flasim për arsimin profesional. Dihet tashmë që të rinjtë shqiptarë janë kthyer ose rikthyer arsimit profesional. Promovimi që është bërë degëve në këto shkolla ka tërhequr më shumë nxënës. Sigurisht edhe sigurimi i tregut të punës është një ndër faktorët që shumë të rinj zgjedhin të shkojnë në shkollat profesionale. Një ndër qytetet që ka një shkollë profesionale dhe po ashtu është vënë në re interesimi të rinjve është qyteti i Durrësit dhe do flasim për këtë me kolegun Leonida Musaj. Leonida, të përshëndes, ti besoj ndodhesh në ambientet e shkollës profesionale aty në qytetin e Durrës, sigurisht ke folur edhe me drejtorin e kësaj shkolle, intervistën e të cilit do ta ndjekim vetëm pas pak, po ndalemi fillimisht tek ajo se çfarë ti ke parë aty, ke biseduar edhe me nxënës, cilat janë shkaqet, arsyet se pse këta të rinj po e zgjedhin të studiojnë në shkollën profesionale, sepse ka edhe një le të them një kleç këtu, shumë të rinj ndoshta e zgjedhin edhe për të shkuar jashtë Shqipërisë. Cili është synimi i tyre? Fabiola, unë ndodhem që prej orëve të paradites këtu në shkollën Beqirqera, atje ku është zhvilluar edhe një panajë i dijes për gjatë ditës së sotme, ku dhjetra nxënës të kësaj shkolle promovuan punimet e tyre, të cilat i kanë realizuar për gjatë këtij viti arsimor. Shumica e tyre nxënësve janë tashmë edhe të punësuar në për servis apo e biznesit të ndryshme të cilët kanë profilin e tyre. Janë shumë të kënaqur që kanë vazhduar arsimin profesional, po si arsimin profesional ju jep atyre mundësinë e një punësimi të garantuar, le të themi, madje shumica e këtyre nxënësve që mësojnë në shkollën Beqirqela ku në qytetin e Durrësit, që në vitet e para apo dhe vitet e dyta ende pa marrë diplomën, janë të punësuar nëpër biznese të ndryshme, me rrogë sigurisht, dhe paralelisht vazhdojnë edhe shkollën dhe presin që kur të përfundojnë procesin trevjeçar, që edhe të diplomojnë. Mirë po me ligjin e ri për shkollat profesionale, tashmë çdo nxënës i kësaj shkolle profesionale këtu në qytetin e Durrës, apo dhe shkollat e tjera profesionale në rrethet të tjera dhe në kryeqytet, kanë mundësi që ta konvertojnë
ose të pajisen, jo vetëm me diplomë profesionale, por edhe me diplomë gjimnazi, nëse ata dy vite, pasi të kemë një vit në palmi, pasi të kemë përfunduar studimet në shkollën profesionale, mund të kryejnë një vit studime në çdo gjimnaz ku ata jetojnë, apo qoftë në gjimnaze private, dhe mund të hiet edhe shkolla e mesme, siç i themi. Pra mund të pajisen me dy diploma brenda një afati 4 vjeçar, 3 vjet nga shkolla profesionale dhe një vit në shkollën në gjimnaz ku ata do të preferojnë që të studiojnë. Mirë, po shkolla profesionale në qytetin e Durrësit, Fabiola, është ndër më të mira të Shqipërisë. Pikërisht, të doja të pyesja Leonida, se po shohim, ndërsa ti po raporton, ne shohim edhe pamjet që janë xhiruar në ambientet e brendshme, por edhe jashtë me të shkollës, duket që është investuar në infrastrukturë, apo jo? Absolutisht, po rreth 6 milion dollar janë investuar pikërisht në këtë, në ambientet e brendshme dhe të jashtme, qoftë për godinë apo qoftë edhe për pajisje të cilat të shërbejnë, laboratore, gjëra të tjera të cilat të shërbejnë për mbarvajtjen e procesit arsimor, gjithashtu po ndërtohet në kauntin të djathtë, po ndërtohet edhe një konvikt i cili do ta kthejë të shkollë profesionale në një kampus të mirëfillt, ku të gjithë ata dhënës të cilët vinë nga rrethet të tjera të kemë mundësi ku të qëndrojnë, ndërkohë, Po, më thuaj. Po, mbi të gjitha, Fabiola, shkolla profesionale në qytetin e Durrës ka pasur bashkëpunime të rëndësishme, si me UNICEF-i, pa ashtu dhe me projekte i gjithë, janë projekte të rëndësishme, projekte të cilat janë dhe projekte më të mira në mbarë botën. Pa është një shkollë me plot kuptimin e fjalës, një shkollë model. Me standard të lartë. Ndërkohë ti ke marrë një intervistë drejtorin të kësaj shkolle, po edhe nxënës, ndjekim. Tregu i punës për nxënësit e arsimit profesional, të cilët kanë një zanat, është i garantuar tashmë. Në Shqipëri tregu ka uri për sa i përket profesionistëve dhe punonjësve, dhe ne këtë e vrejmë çdo ditë nga kontaktet që kemi me biznesin dhe vizitat që bëhen nga biznesi në shkollë. Tashmë ka ndryshuar, nuk shkon më shkollat e biznesi, por është biznesi që vjen në shkollë. Dhe kjo për sa i përket punësimit, ne kemi shifra mjaft të larta të nxënësve tanë të punësuar, edhe kur janë gjatë viteve që zhvillojnë procesin mësimor, po themi. Nxënësit gjatë mbasdites janë të punësuar në biznese dhe kompani të ndryshme, si dhe kur dalin nga bankat e shkollës e kanë të garantuar punësimin. Student në vitin e tretë dhe së bashku me kolegë të tjerë student, do me thënë, kemi organizuar disa skema elektrike që janë si të themi inovative që përshtatin jetën e përditshme. Mes këtyre është edhe skema e panelit fotovoltaik të automatizuar dhe ideja do me thënë se pse përdoret është inovative, përshtatet jetën e përditshme dhe ka avantajet e veta sigurisht. Avantajë i kësaj është që mund të pozicionosh në farë modeli që duash do me thënë dhe kjo arrin që të ka prezit e djelit në 360 gradë. Mirë Leonida, unë të falenderoj për këtë raportim të drejt për drejt nga Durrësi. Faleminderit. Faleminderit ju. Një shkëputje shkurtër i kthehemi pas në studio. Jemi rikthyer në studio, flasim në këto momente për alergjitë e stinës, të cilat në fakt janë shtuar tek fëmijët dhe tek të rriturit, dhe më sa duket shkak janë ndryshimet e klimës. Elidon Berberi do të jetë një raportim të drejtë për drejtë për të folur pikërisht për këtë temë, ai është në Gjirokastër. Elidon, të përshëndes, ti ke biseduar edhe me mjek, më tregoj pak si pas tyre cilat janë shkaqet që ka kaq shumë raste me alergji ose le të themi janë shtuar rastet e alergjive. Në fakt, pranvera konsiderohet si një nga stinët më të bukura, por që shoqërohet edhe me ato problematikat e saj të cilat lidhen më së tepër me alergjin, ku një nga shkaqet më kryesorja është poleni, pra ndryshimi dhe qelja e luleve që dalin pikërisht në këtë stin. Mjekët tonë që gjatë muajve
prill edhe maj, ku është edhe sezoni apo koha më problematike në spitalin e Gjirokastrës ose në urgjencën më saktë, janë shtuar rastet e vizitave ku mjaft qytetar kanë marrë ndihmë mjekësore dhe në qoftë se do t'i referohemi vetëm muaj që sa po lam pas, shifrat shkojnë në gati 1000 qytetar që kanë marrë ndihmë mjekësore, që ka do të thotë diku mbi 30 persona në ditë, ku mosha është gjithë përfshirëse, që nga fëmijët e vegjël, të rinjt, por edhe moshat e thyera. Janë disa faktor përveç se polenit që ndikojnë në këtë situatë ku alergjit vinë edhe nga ushqimi, edhe nga ajri, ndoshta edhe nga tendenca e fundit që tashmë ka dalë pak në mod për apo trendi tek kafshët edhe kështu me radhë. Është pak e vështirë për të ekzaminuar tamam se cili mund të jetë shkaku kryesor, por mjekët thonë që në qoftë se çdo individ do të ketë skuqje të syve, ndryshim të pigmentit të lëkurës, të shtimat të vazhdueshme, sekresione e kështu me radhë, duhet automatikisht dhe menjëherë të paraqitet pranë repartit të urgjencës për ndihmën e parë mjekësore, pasi alergjit janë vërtet shqetësuese dhe jo në pak raste ato sjellin edhe lënë pas astmën bronkale, e cila në vazhdimësi për shëndetin e çdo individi sjell mjaft probleme. Ndoshta qelia në këtë periudhë polenit konsiderohet si më problematike dhe shmangja dhe qëndrimi pranë pemëve në këtë periudhë apo plurit që ato lëshojnë duhet të shmangur nga qytetarët, të cilët konsiderohet edhe sugjerohet nga mjekët që të dalin shëtitje ose të preferojnë vendet e gjelbërta më tepër kur ka ajër të pastër, ose për më tepër edhe që konsiderohet edhe sugjerohet më tepër pas rreshjeve të shiut i cili ul polenën në zonat e gjelbëruara. Ndërkohë, ti ke marrë një intervistë lidhur edhe një mjek, bëcel për Irina Lazrin, e cila shpjegon edhe nga ana shkencore në fakt të gjithë këtë ndjekim. Aktualisht jemi në mesin e sezonit të madh alergjik, ku shkaktarët kryesor të alergjisë janë polenet e barrave të pranverës. Klinikisht pacientët vinë simptomat të rrugëve të sipërme respiratore dhe të rrugëve të poshtme respiratore. Simptomat e rrugëve të sipërme përfshin bllokim të hundës, rritet ujshme të hundës, të shtima, prurit të hundës, prurit të syve, lotim të shtuar të syve, dhe këto diagnoza, këto simptoma përbëjnë atë që quhet riniti alergjik. Ndërsa simptomat e rrugëve të poshtme respiratore janë koll e thatë kryesisht, vështirësi në frymarrje, pishkollime në gjoks dhe shtrëngim në gjoks. Dhe këto simptoma përbëjnë diagnozën e astmës bronkiale. Riniti alergjik afekton rreth 40% të popullatës dhe për sa i përket astmës bronkiale duhet theksojmë që është sëmundja më e shpeshtë kronike në moshën pediatrike dhe një ndër sëmundjet më të shpeshta kronike në moshën e rritur, pra në moshën adulte. Dhe janë diagnoza të cilat dëmtojnë ndjeshëm cilësinë e jetës së individit. Ndërsa për sa i përket astmës bronkiale është diagnoza e cila ka edhe një rrezikshmëri të caktuar për jetën për shkak të egzacerbimeve, pra të përkeqësimeve të astmës që kryejnë pacientët kur nuk trajtohen ashtu si duhet. Dhe faktorët që kanë çuar në rritje në numrit të rasteve të reja edhe në moshë të rritur ka të bëjë me faktin e ndryshimit të stilit të jetesës, ka të bëjë me ndotjen atmosferike apo me ndryshimet klimaterike siç është edhe ngroja globale. Mirë, Lidon, të falenderoj për këtë raportin. Faleminderit. Shkëputej nga kolegu Lidon Berberi për të zhvilluar një tjetër lidhje dhe për të folur për një temë shumë të bukur në fakt. Të kemi me kolegin Edisona Skënderi, pasi në qytetin e Elbasanit është rikthyer tradita e vjetër e baçes së trëndafilave ose mbjelljes së trëndafilave. Lidhen në këto momente me kolegin e cila në fakt ka marrë në intervistë edhe vetë qytetarë atje të cilët janë pjesë e kësaj iniciative, një traditë e vjetër kjo në qytetin e Elbasanit, të cilët në këtë lulishte çdo vit mbilleshin dhe shtoheshin trëndafilat. Edisona? Edisona, të përshëndes, trëndafila në duar. Shumë të bukur, është destina më e bukur. Po, më thuaj. I cili kujdeset për këtë oaz paqeje që tashmë i shtuar qytetit të Elbasanit, pas rehabilitimit të Sheshi Valmi, duke të shkryer
në një nga vendet më të preferuara për qytetarëve Elbasanas. Për ta sqaruar këtë lule, unë nuk i kam sputur, kështu që të gjitha ata të cilët do ta vizitojnë këtë vend, nuk duhet të kapin lulet dhe duhet të kujdesen për to. Madje një pjesë atyre të cilët kanë dëshirë mund të kontribuojnë për të shtuar trëndafilat, pasi që vend është i populluar vetëm me trëndafila, duket si simboli i qytetit të Elbasanit, i konceptuar në një mënyrë për ta rikthyer këtë vend si një formë tradite për brezat në vijim. Dikur para shumë dekadash në këtë vend ka qenë pikërisht një lulishte e cila ishte me trëndafila dhe duke qenë se gjatë viteve të fundit është duke ju kushtuar një vëmendje e shtuar rikthimit të traditës, është menduar që pikërisht në këtë vend të ngjillen vetëm trëndafila, pasi mbetet simboli i qytetit. Besoj se është një iniciativë e pritur edhe nga vetë qytetarët, të cilët kalojnë orë të paziteve në park, në lulishte, me miqt, por edhe me nipër e mbesa, pra ata të cilët kujdesen për nipër dhe mbesa. Ndërkohë ti ke pyetur, besoj aty edhe banor, le ta ndjekim në këtë moment, ndjekim të gjitha intervistat në këtë moment. Tashti, kjo ka i domethënie shumë shpirtërore. E para punës si është i qytetar i këtij qyteti, që ne kemi pas traditë, edhe më kujtohet qysh fëmijëri që gjithmonë lulishtet që ishin përpara bulevardit kryesor që Mastava ka qenë me trëndafila. Kjo është ndjesi shpirtërore. Dhe e dyta është edhe çik me një lloj ndjesie tjetër edhe bektashiane. Sepse këto trëndafile përfaqësojnë diçka. Ka ajo fej që neve e respektojmë dhe e vazhdojmë dhe e ndjekim. Kështu që këto dy ndjesi u përpoqën që të kalojnë shumë natyrshëm dhe ky kishte nevojë dhe ky vendi këtu bashkë me shumë qytetarë, miq, shok, dashamirës se kanë kontribuar shumë njerëz këtu. Shumë e bukur. Për neve mosha tretë, jemi të kënaqë të dalim në ajë para ditë ose mas dite, edhe rrimë e sopera dhe ikim shpejt. Kjo është. Tradite vjetër Elbasana. Po. Trëndafilat i erë dhe lulet ne i kemi shumë qef, edhe për balkonet tona kemi shumë. Jemi shumë të kënaqur për këtë, dhe e majnë shumë mirë, ka lezet të rishtu. E frekuentoni vazhdimisht? Po, herë pas herë vim, virë, i falenderoj gjitha dhe gjithë bëngë të. Po është një gjemë në këllushme, unë kam nja 3-4 ditë i kam ardhë, jam nga lushja, dhe se kësha parë ka që buhuri, është një buhuri e rallë që ka bërë, bravo e qotë bashkise dhe të gjitha të rrë që kanë kontribuar për këtë. Duke që e shijojnë qëndrimin aty dhe janë mjaftë kënaqur dhe të lumtur që ka një iniciativë të tillë të bashkive dhe urojmë që në fakt vetëm në Elbasan, por në çdo bashki të Republikës së Shqipërisë të ketë iniciativa ku në fokus është gjelbërimi i parqeve. Unë të falenderoj shumë Edisona Skënderi për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Elbasani. Mirë, do të kalojmë në tjetër raportim. Jemi në sport, por në fakt nuk ka një kronik, nuk ka një material, pasi do të kemi një raportim të drejtë për drejtë të kolegut Elton Nika. Do të ketë një aktivitet sportiv shumë interesant, që me sa duke do ndiqet në fakt edhe nga sportdashësit, pasi do të rikthehet një ndeshje nostalgji, një ndeshje nostalgji luajtur midis Flamurtarit dhe Barcelonës, disa vite më parë, bëhet fjalë 37 vite më parë. Dhe kjo ndeshje, me të njëjtë lojtar do të rivjet sërish, do të luhet sërish në stadiumin Flamurtar. Lidhem me kolegun Elton Nika. Elton, të përshëndes, su përpoqja të bëja një hyrje të këti eventi sportiv, nëse mund të quaj të til, por besoj që ti edhe, si djalë që je, besoj e ndjek sportin shumë herë më mirë se sa mua, dhe një shumë herë më mirë se sa mua. Atere, në atërgo pak më shumë rreth kësaj ndeshje, është një ndeshje nostalgji cilësohet, pas i rikthehet dhe riluet pas gati 4 dekadash në Moskë, 37 vitesh, gati 4 dekadash. 37 vitesh. Kur do të luhet? Do të luhet në muajnë qershor, në datat 28 dhe 29 qershor. 29 qershor do të luhet të takimi. Janë protagonistët në takimi të 37 viteve më parë të Flamurtarit dhe Barcelonës. Në fakt, Flamurtarit dhe Barcelonës janë ndeshur për 2 vite resht në Kupat e Europës,
Ndeshja e parë është luajtur në vitin 1986 në Vlorë, ka përfunduar 1-1 me gol të Vasil Rucit, të cilin e kemi dhe një intervistë, ndërsa ndeshja e kthimit ka përfunduar në Barcelonë, sërish në barazim 0-0, por në atë kohë ishte goli në fushë kundërshtare dhe kualifikua Barcelona. Ndërsa ndeshja e dytë është zhvilluar një vit më vonë, në vitin 1987, ka fituar flamurtarin e Vlorë 1-0 me gol të Sokol Kushtës, ndërsa është mundur në ndeshjen e parë në Barcelonë në shifrat 4-1. Jam pikërisht këta protagonistë, të cilët u kanë dhënë emocione atëherë jo vetëm vlonjarëve, por padyshim gjithë shqiptarëve, pasi Barcelona jo vetëm tashmë, por dhe atëherë konsiderohej një nga ekipet më të mëdha dhe më të forta në botë. Jam pikërisht këta protagonistë, të cilët tashmë në një moshë më të avancuar, se nuk do të në moshë të cyrë, do të rikthehen sërish në stadiumin flamurtari për të luajtur dhe për të rikthyer në kujtesën e gjithë atyre të cilët janë nostalgjik të këtyre ndeshjeve, për të rikthyer tani në stadiumin flamurtari. Se çfarë do të thotë kjo ndeshje për ish futbollistët, të cilët do të rikthehen edhe një herë tjetër në fushë? Ti ke marrë një intervistë dy prej tyre, Vasil Ruçin dhe Kreshnik Çipin, i ndjekim në këto momente. Ka nostalgji, është nostalgji. Është histori dhe është një traditë e bukur për qytetin e Vlorës. Unë besoj se këto tre gjëra janë gjërat më të bukura që mundi ndodhi një qyteti brenda tre ditëve. Por ne është emocion, pa dyshim, do shikojmë se si ka ndryshuar ata dhe sa kemi ndryshuar ne. Unë besoj se ata ka ndryshuar më shumë nga ne, por që do tjetë gjë e bukur. Dhe dyta që do e të thoshja unë, atë ditë është fest, dhe përderësa është fest, të gjithë njerëz që kam qef të kemi në stadium, nuk ka asnjë lloj detyrimi, asnjë lloj gjë e dyrë, do të jenë të hapura për të gjithë. Do të jetë një ndeshje e të gjithëve dhe jo vetëm e jona. Është ndeshje e qytetit të Vlorës. Do më dhe në atë ndeshje nuk kemi marrë pjesë vetëm ne që kemi luajtur aty, që kemi qenë protagonist, por dhe populli i Vlorës që atë ditë stadiumi e mbushi, nëse merrte 8000 veta, ishin 16000 dhe disa, kush e di se sa jashtë. Pra është një vend i gjithë qytetit të Vlorës. Dhe tani që flasim, kemi emocion për ballë kemi një ekip kaq të madh, në kaq qemër, një ekip nga më të mirat në botë. Dhe tani që flasim, kemi emocion, pa dyshim që emocioni ishi madh. Por unë kam qef që gjithë emocionin që kemi ne dhe që atë ditë do ta shfaqim në fushë, ta shpërndajmë dhe tek njerëzit, që dhe ata të ndjejnë një dy orë të bukur aty në stadium. Nostalgji, në kujtim të viteve të shkuara, të atyre vite, kemi biseduar disa herë, kemi thënë shumë herë, që ato ishin vite të vështira, me thënë të drejten, dhe sporti ishte i vetëmi gëzim. Kështu që ne patëm mundësi që atë që dashuri që kishin njerëzit për sportin, si e vetëmi a dritare do të thosha nga mund të shikonin diçka të bukur, ne u shpërblyem në atë periudhë. Dhe sot kthehemi pa dyshim me nostalgji për ato vitet ikin, ne mundohemi të kthejmë bashkohësi tanë të ekipit të Barcelonës, i presim në datë 29 do të luajmë këtu. Mbetet për të parë se çfarë rezultati do të ketë në këtë ndeshje. Eltonika, unë të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë. Falenderit juve. E kështu kemi ardhur në fund të Shqipëria sot. Për më tepër njoftoj të klikoni në webin tonë abc.news.al, të tjera zhvillime e gjeni atje në radio, gjithashtu mund ta ndiqni në frekuenca 105 FM. Jeta Kasemi vjen pas pak në edicionin e mesditës. Bashkëndajemi këtu, miropafshim.